Lavdi dhe falënderimet i takojnë vetëm Allahut Xheleshanuhu. Salavatet, selamet, qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Përshëndetjet, qofshin për të gjithë ata të cilët vazhdojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Vëllazër, pak do të flasëm lidhur me vlerën e abdesit, por duke e tregua edhe një ngjarje të gjallë, reale që ka ndodhë. Edhe ngjarje të ngjashme ndodhin shpesh. Tregon një mjek Abdul Hakim Abdul Hamid el-Kuda e quajnë, ki ekspert është i mjekësisë parandaluese, preventive që i thonë. Thot, une kam bajt disa ligjerata dhe tryezat të rumbullakta në Australi, por njëra prej tyre ishte për vlerën e abdesit. Çfarë vlere ka në aspektin e preventivës, resmunjes. Edhe normal, unë e thot, i këshilloja që ata vazhdimisht të jenë me abdes. Besoni vëllazën se muslimani nuk bën të jese pa abdes. Duhet që ne të bëjmë zakon se të prishim abdesin më njëherë, marrëm abdes. Edhe ajo është për ne nur mbi nur, drit mbi drit. Abdesi është edhe përveç asaj që të mbron nga smundjet, abdesi po ashtu edhe të mbron nga të gjitha të këqijat. Abdesi është edhe armë, edhe atë çfarë arme, që për hir të abdesit Allahu Xheleshanuhu të mbron nga të gjitha të këqijat. Prandaj duhet të bëjmë zakon që vazhdimisht me abdestina. Ja, thot, pasi që une e tregova vlerën e abdesit dhe se sa është e rëndësishme, po ashtu edhe në aspektin e mjekësis preventive, kërkoj, thot, njëni që adhaj të shtoj një informat, një ngjarje reale që u ka ndodhë atyre në lagjën e tyre, por jo në Australi, po në vendet muslimane. Thot, në lagjën time, ku jetoja une, kisht një gjalosh 12 veçari shtaj. Edhe baba i ti, edhe nana ishin shumë të kujdeshëm që atë të bëjnë hafiz. Do më thanë që amësojnë Kuranin në mend, të di e kretë për mend shë Kuranin. Në atë vendin të thotë kishtë një qender për hifz, edhe e dërgua atë gjalin që e quishin Abdurrahman, 12 veçarë thotë ishte. Kështu që ai tregoj një apo bëri një befasi edhe të hoxha, edhe të lagja, edhe të krejt musliman që jetonin aty. Ai në ditët bënte nga një gjus 20 faqe për mensh. Kështu që për një muaj a vëslëkin e përfundoj krejt Kuranin për një muaj, për mensh, në mend. Kjo të më thonë befasije madhe. Thot, fillon të flasen edhe medjat për atë, edhe ishin të interesuar të adin se enigma prej ka vjen kjo, si mundër. A i kishtë edhe disa vlazën qërë të cilët nuk e kishin këtë talent. A dhe kjo, jo talent, po shumë tepër. Talenti pa krahasuar.
edhe gjatë bisedave nënës së ti ju kujtu. Nëna tha po tha, ndoshta mund tjetë kjo pre asaj se unë asë një herë nuk i këmë dhënë gjinë këti fëmijut Abdurrahmanit pa abdes. Vazhdimisht këmë qenë ma abdes. Thot me siguri se kjo ka qenë sebepi apo shkaku që ki ka të regu një, do më thonë, diçka që është e pakrahasueshme. A dhe kështu që pastaj ajo thot diçka tjetër unë nuk mba mend, por këtë e di saktëm thot se një gjë të tillë kam bërë. Njerëzit e lagjes të u interesu sa ma shumë, bile e kanë qua dhe para komisionit. A dhe e mledhë të gjithë ato gjallarët që kanë qenë atë vend, e kanë pyjtë prej përshë në kreta jetet, në më thonë a i din, se kretë kuronin për një muj, kretë, a dhe atë e mban mend. Lidhur me këtë, vlazan duhet të dim, se ka hadithet për Ameri sallallahu alaihi wasallam, që të regojnë diçka do thënë lidhur me këta. Për cilët nga Ebu Hurejra, radiallahu anhu, thot, se për Ameri sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur besimtari merë abdes, edhe e lanë fytyrën, krejtë ato gjunahet që i ka bëhën me sy, edhe me gjimtyrët që gjenden në fytyr, ato gjunahet bijen krejtë. Pastaj kur ai merë t'i laje krahët, durët me gjithë krahët, krejtë gabimet të cilat i ka bëhën, me duar, edhe ato thot, ose me atë ujin, ose me piken e ujit të fundit, kret ato gjunahet bijen. I fshinë. Po ashtu edhe me këmbët, hadithi për Amerit kështu është. Kër i mërë t'i laje këmbët, kret gjunahet që i ka ba me këmbët, do thënë ka shku në haram dikun, apo diçkat e njashme, kret ato i bijen dhe ajnë ngelen i pastërt. Problemet më ndhoja pika vëjnë. Si mundet për shembol sahabët e për Ameri sallallahu alaihi wasallam, Ebu Hurejra për shembol, aje ka pas edhe përgëzimin e për Ameri sallallahu alaihi wasallam që të mbajen mend shumë, por edhe kjo është se sa ma pak gjunahe, aq ma talentje, aq ma i blirje, aq ma i pastërje, aq ma tepër ngulitet në zemrën tonë dhe në mendjen tonë dhe fjala Allahu Gjeleshanu. Në regull. Pastaj, nana thot, vazhdojnë, krahas asaj të parës thot une, pas çdo namazi, apo pas çdo abdesi që e mirësha abdesin, pas abdesit, thoja lutjen që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka porosit. Shumë lehtë është, a ne se praktikojmë. Ajo është, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin yatawaddau fejesbëgu l'vudua, thumë më kalë. Gjdo njeri për juve, që merë abdes, edhe e merë abdesin ashtu si duhet, si pas hadithit për Amedër e Senam, si pas sunetit, edhe pas taj në fund thot, ashhedu en la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh, dhe jashton Allahumma gjalni minat tawabin wa minal mutatahirin.
Thot, ati personi që e bën këtë luqe pas abdesit, i thuhet, illa futihat lehu abwabul gjenneti themanija. Ati, thot, i hapën 8 dyrët e gjennetit. Dhe ati personit i thuhet, nga cila dyrë duhesh hin. Para me ndoni, qërë vlere ka, pas abdesit të thush. Para me ndoni, ne sa humbim. Sa humbim. Nuk e di, shahadetin e dish, shahadetin e zanë fillim. Me pak ndryshim fund, edhe në fund thush, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wal mutatahhirin. Që kjo e fundit do thote, o Zot, bënëm prej atyri që shumë pendohen. Shumë pendohen. Mbas çdo gabimit më njëherë tawbën e bën, më njëherë. Mos e le, mbas çdo gabimit më njëherë tawbën. Dhe prej atyre që shumë pastrohen, pra tawbja me pastërtin jenë të lidhura jërë me që. Enë në dhafetu një lë iman, pastërtia është me e lidhur me prej besimit, thot është. Prandaj, e pamundur është që të të bjerë ndo një smundje nëse ti je prej atyre që 5 herë në ditë futish ujë në gojë, ujë në hund, i pastrojsh hundet, e pastrojsh gojën mirë, edhe shumë rëndë është të të bërë edhe një smundje në një virus. Pra edhe një mbrojtje prej këtyre viruseve është që ne të marëm abdes ashtu si duhet. Si është hadithi për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si duhet me marë abdes, kur fetim në gojë, gargare të bëjmë. Kur fetim ujë në hund, ta krehim ujin dhe t'i pastrojmë hundët. Me kujdes, kuptohet, si të mos nëse je para njerëzve, në më thëtë me kujdes, ama, nëse gojën e kje të pastërt, edhe hundën e kje të pastërt, preventiva t'i ke bartë. Në më thëtë, i e imbrojtur nga smundjet. Nga smundjet i e imbrojtur. Pastaj, tregon, ajo e nana thot, unë thot, këtë doa ja këmësua dhe birit tim, që adhaj të bëje pas çdo abdesi, edhe me siguri se, kjo pastërti fizike, do më thonë që merë abdes, ha? Edhe pastërtia tjetër, që ishte lutja, lutja shpirtërore, është një sebeb prej ative sebebeve që birit tim jo është ngulitur kurani për një muaj kretë, hifëse ka po. Dishka tjetër nuk di, thot. Këto tjerët, nuk kom vepru me këto tjerët ashto, edhe ja, thot, pak më ndryshe janë ato. A me këtë kom vepru në këtë mënirë. Pastaj ajo thot edhe diçka tjetër. Thot, unë kam bë përpjekje të madhe që asnjëherë mos e hidhroj burin tim. Edhe kjo shumë rëndësi është. Edhe e kum ditë se hidhrimi vjen nga shejtani. Hidhrimi vjen nga shejtani. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam lidhur me këtë ka thënë innal ghadaba min ash-shaytan. Hidhrimi është nga shejtani. Wa inna ash-shaytana khuliqa min an-nar. Dhe shejtani është i krijuar prej zjarrit. Ju e dini kur i dhrohet njëri çka bën? Damarët i frohen. Kto, çka ç'i bën? A dhe si pra hidhrimi i madh. Thot shejtani është i krijuar prej zjarrit. Wa innama tutfa'u an-nar bilma, ndërsa uji me çka shuhet, me çka fiket, me zjarri, dhe më thonë fiket, me uj, me uj. Fe i dhe gëdhibe ahadukum, felje të wadda, kur dikush për juve të hidhrohet, këtë merë abdes. Kur merë abdes, atër i hiqët i dhërimi ati. Pra, inshallah, do njëherë do të flasëm edhe
Më më tepër, me hadithet për Amene sallallahu alaihi wasallam, se çfarë vlere të madhe ka abdesi. Abdesi ka dhe një vlerë ashtë të madhe, sa që në ditën e gjykimit, ata të cilët kanë marrë abdes, fytyrat e tyre do të ndryqojnë, edhe do të bëjnë nur. Kini pa ato dritat që i vejnë këto, edhe i bëjnë drit për pa. Nur, nur i abdesit nuk është si këto dritat e kësaj dunjaje. Po ashtu, edhe krahat do të bëjnë nur. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, unë do të njohë juve prej gjymtyrave të abdesit, sepse juve do të ndryqojnë gjymtyrat të abdesit. Prandaj, kur të marrëm abdes, të mundohemi sa më shumë të praktikojmë mënyrën që e ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe sa më të kujdesshëm të jemi. Pra, insha Allah, Allahu xhallahu na bëft të tillë, ela inna ahsana al-kalam wa ablagha al-nizam, kalamullahi al-malik al-aziz al-mannan.